Po e paraqesin si një simbol të ngjarjeve të 9 maj të vitit të kaluar dhe janë vendosur në krye të marshit i cili po mbahet një vit pas ngjarjeve të Kumanovës. Në mënyrë simbolike, fëmijët e kësaj lagje i kanë prirë marshit me 10 lule në duar, si dhe 29 pikë pyetje për fatin e të arrestuarve nga kjo ngjarje. Të gjithë këta janë mbledhur për të kujtuar incidentin e armatosur, i cili kushtoi me jetë 10 personave. Organizatorët e marshit janë të lagjës së trimave të Kumanovës dhe protestën e tyre e bën për të shprehur pakënaqësinë me të gjithë shtetin. Mbaj këtë fletë me pikë pyetje se kemi plot pyetje të cilat nuk kanë përgjigje. Qysh nga viti 2001, plot sende kanë ndodhë, plot montime, plot manipulime, cilët ende nuk pja dim përgjigjen. Andaj, kjo është arsye pse mbaj këtë fletë. Në protest u pan pankarta si stop terrori shtetror dhe stop proceseve të montuar andaj shqiptarëve. Marshi përshkoi rrugën në për të cilën ka lëvizur kordoni i qindra forcave policore, duke mbajtur në blokat të plot lagjën e trimave për aqë sa kishte zgjatur atë botë aksioni. Kjo heshtje simbolizon dhimbjen që e patëm si qytetarë të Kumanovës, si shqiptar. Kjo heshtje simbolizon heshtjen institucionale që institucionet nuk janë duke zbardhë këtë rast. Rastet tila janë të përdorë për qëllime politike, ne si qytetar jemi të lodhur më nga këto loja. Në protest erdi nga Suareka dhe familja e Bajram Elshanit, njërit nga të dyshuarit arrestuar për rastin e Kumanovës. Babai të dyshuarit Jetulla Elshani, thotë të jetë habitur nga masa e njerëzve që i është përgjigjur ftesës për marshin e së hënës. Pak më ndoka i grupi që i shkon, në Kumanovë ka ma shumë shqiptarve, pak shqiptar kënë. Rrugës kënë pak shqiptarë, në kesh me së më lanë, së më lanë mi mas juve që këtë ju, së më lanë, po me kërë në arra drejtë këna e tërë, së më lanë, mas juve më rrinë aty, me vënesë, po më do kë pak njerës për bëtë, ku më nuk është e mëllë, po më do kë që interesimi, më desh i vendasve tu, më desh qeverisë, ju fort, a za po tutë me dojnë në sheshë, me po sheshe a vëmë, me po si sajnë shqiptore kush po delë. Dhe në të tutë, duke di, po nuk tutë me tutë për vendin e vetë. Në marshin protestues ishin bledhur qindra veta dhe i njeti kaloi pa asnjë incident. Marshis gjati një orë ndërsa ishte i përcjellë edhe nga policia e shtetit. Në aksionin e 9 dhe 10 maje të vitit të kaluar, kanë humbur jetën edhe 8 pjestar të policisë.